të vetën për sqarimin e pronave dhe pronësive të secilit banor, sidomos të atyre të cilët nuk janë njohur. Këto tregojnë që puna e projektit që në fillim nuk ka qenë saktë, ndaj dhe debati jon ka qenë pikërisht e kjo. VKM-ja e shpronësimit ka pasaktësi dhe parregullsi dhe kjo provon edhe një herë atë që ne kemi thënë që VKM-ja nuk ka qenë e saktë. Nuk e pranojnë faktin që janë ndryshuar destinacionet komuniteteve fetare, megjithëse ne kemi prononcime të tyre që po ka ndryshime. Gjithsesi, me sa duket përgjegjësia, s'po themi i lihet, por kryesorja është tek Ministria e Kulturës. Ministria e Kulturës sipas bashkisë do të vazhdojë, do të sjellë grupin e punës për të evidentuar, për të shikuar edhe një herë të gjitha pronat e projekteve, sidomos projektet pronat tona të pretenduara që janë vënë gabimisht për prishje. Ne pretendonit mungesë informacione, tashmë jeni të informuar? Ne pretendojmë dhe e vërtetojmë, jo vetëm gojarisht, por edhe në procese gjyqësore, që në objekte të cilat sidomos ato që janë dhënë për prishje, nuk ka projekte fare. Pra kjo është një punë e dobët. Unë insistoj dhe grupi jon insistojmë që nuk është vetëm e Ministrisë Kulturës, por dhe institucioneve bashki dhe të gjitha atyre që kanë dhënë databasin për këto projekte. Ajo që ne i kërkuam në bazë të kërkesës që ne bëm, Ministria e Kulturës duhet të prononcohet për timeline, për datat, ditët dhe kohën kur do ta zhvillojë pikërisht rikognicionin e të gjitha objekteve, jo